Në këto momente duhet kem në lidhje Skype, atë që po prisnim pak përpara, është Arben Domi, drejtor në zhvillimin e vaksinave GeoVax nga Atlanta. Zoti Domi, më dëgjoni? Ju dëgjoj, mirë. Po filloj me njërë me pyetjet që të mos humbasim kohë. Çfarë po ndodh me vaksinën e kompanisë tuaj? Ndërkohë që të tjerat kanë bërë shumë premtime për garancinë, ju me sa duket nuk keni qenë kaq të shpejt, por pretendoni që të jeni më të sigurt se ato që kanë dalë tashmë në treg. Si është situata? Saktësisht, për momentin ne jemi duke testuar 3 vaksinat tona në kafsh dhe në fund të janarit, në mes të shkurtit, do të kemi rezultatet përfundimtare të kafshëve dhe në atë moment do marrim vendimin tjetër për të kaluar në testimet klinike. Është premtuese situata deri tani? Ka më shumë kohë në nivel financas dhe njerëzish në krahasim me Modernën apo Pfizerin apo kompani tjera të mëdha. Do me thënë, ju pretendoni që të jeni një vaksin me më shumë përqindje suksesi, se sa Pfizeri apo Moderna, cilat luhaten nga 90, njëra në 95% garanci tjetra? Të jemi realist, përqindja 90 në 95% efikasitet është jashtëzakonisht e lartë dhe nuk vështirë të shkohet më lartë. Po ne mendojmë që të jemi të paktën në nivelet e tyre. Të paktën në nivelet e tyre. Në një kohë të gjatë, mendoj se dhe 90% për të këto dy kompani do të ulet e 85-80% për arsye se të dhënat e momentit numrat janë shumë të vegjël në anën në nivelin statistikor. Ka filluar lidhja e kontratave me qeverit që në këtë fazë në të cilën po zhvillohet vaksina e GeoVaxit, si funksionon kjo lidhja e kontratave paraprake? Kur filloni të lidhni kontrata me vendet e interesuara? Në përgjithësi kontratat lidhen kur je në testet klinike ose në disa raste në qoftë se ka kompani, shtete apo organizma të ndryshëm që duan të kontraktojnë, mund ta bëjnë dhe përpara testeve klinike, duke marrë pjesë me investime edhe në testet klinike, për të cilat e po punojmë me disa vende në Evropë, vende të vogla, jemi realistë, jemi kompani e vogël dhe me disa shtete të tjera në Azi. Ndërkohë sot është paralajmëruar, po themi, nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe nga COVAXi që vendet e varfra mund të ngelen pa vaksin deri në vitin 2024. Si mendoni, me futjen tuaj në treg, a do të hiqet ky rrezik? Për momentin nuk mund të jap garanci për arsye se ju e kuptoni, domethënë duhet të testohet në momentin që dhe ne vetë jemi të sigurt për efikasitetin e vaksinës, atëherë do jetë shumë më herët se sa 24. Por mendoj që vende të vogla, veçanërisht vende evropiane si Shqipëria, mund të kenë një numër vërtet të vogël në fillim të semestrit të dytë të vitit të ardhshëm, veçanërisht për sistemin mjekësor, mjekat, infermierët, nga fundi i vitit ndoshta do ketë një numër përsëri shumë të vogël vaksinash dhe në 22-shin shpresoj që në Shqipëri të ketë mundësi një vaksinim më i gjerë i popullatës. Megjithatë, deri tani Ministria e Shëndetësisë në Shqipëri ka premtuar për 1.400.000 flakone. Është premtimi i egzageruar apo është një premtim i shtrirë në kohë me këtë që nëse e ballafaqoj me këtë që më thatë ju? Pa dashur të kundërshtoj ministrin apo zëvendës ministren, duhet jemi realist. 1.5 milion doza për mendimin tim, është absolutisht e pamundur. Janë dy arsye. Një, ne flasim, kam vënë re që pyetja e parë është kur do filloj vaksinimi. Për mua nuk ka rëndësi kur fillon vaksinimi, se rëndësi ka sa doza do të vinë. Se vaksinimi jam i sigurt dhe në Shqipëri, për arsye nga më të ndryshmet, nuk është vendi të shpjegoj këtu, do të ketë disa doza në muajin janar ose në shkurt, por do të jetë thjesht simbolike. Dhe të jemi realist, dozat që do të vinë në Shqipëri për momentin, do të vinë në formë ndihmash dhe jo kontratash. Të kuptoj. Po këtu është premtuar që në janar do të vaksinohen edhe pensionistët. E mendoni të pamundur këtë gjë? Shpresoj të jem gabim, por për mua është absolutisht e pamundur. Të kuptoj. Si funksionojnë këto kontratat që lidhin shtetet me kompanit? Ne na është thënë të paktën nga kryeministri që ka paguar një kapar financiar për vaksinën, pa deklaruar se cila do të jetë kompania nga e cila do të sigurohet kjo vaksinë. Kështu funksionon realisht? Zoti Domi? Faktikisht nga informacioni që kam, kontrata që ka firmosur Shqipëria është me COVAX. Sigurisht. Duhet jemi realist për
2-3 elementë të rëndësishëm të kësaj kontrate. Së pari, COVAX ka para kontrata me shumë kompani. AstraZeneca është numri 1 prej tyre që kanë një para kontratë 300 e ca milion doza, Sanofi, Glaxo me 200 milion doza, Novavax nuk kam informacione për doza dhe disa kompani të tjera. Po asnjë nga kompanitë me të cilat COVAX ka një para kontratë nuk kanë rezultatet klinike përpara semestrit të dytë në rastin më të mirë të vitit tjetër. Do me thënë, këto vaksina, në qoftë se gjithçka shkon në mënyrë perfekte, dhe në radhë të parë është AstraZeneca, që është më e avancuara, nuk mund të jenë të gatshme për vaksinim përpara 3 mujorit të tretë të vitit të ardhshëm. Dhe duhet kuptojmë që dhe në atë kohë do jenë dozat shumë të kufizuara. Ndërkohë që numrat e dozave që flitet janë bërë kontrata 300 milion, 100 milion, 2 milion, dhe kjo nuk ka ndonjë vlerë sa bën kontratën, për arsye se prodhimi mujor është më i rëndësishmi. Të kuptoj. Tani të të bëj edhe 2 pyetje të shkurtra të fundit, do të preferoja përgjigje të shkurtra nga ana juaj. Në qoftë se ne vaksinohemi, po themi në 3 mujorin e parë të 2021-shit, kur i marrim efektet e ndërprerjes së zinxhirit të përhapjes së koronavirusit? Mbas vaksinimit të dytë, sepse shumica e këtyre vaksinave janë me 2 doza, mbas 2-3 javësh fillon mbrojtja. Të kuptoj. Edhe diçka tjetër, a janë të sigurta, shohim her pas here lajme që vinë nga vende të ndryshme të botës, që njerëzit që janë testuar kanë, po themi, efekte anësore të menjëhershme apo në kohë pak më të gjatë. Duhet kemi frikë? Për momentin nuk duhet kemi. Efektet anësore që mund të vëren në këtë stad të zhvillimit janë ato afatshkurtra, të cilat në përgjithësi nuk kanë vlerë. Janë të leta. Janë të leta. Efektet afatgjata që unë nuk mendoj se do të ketë, po për momentin nuk kanë përgjigje, sepse duhet kaloj një vit e ca për t'i parë. Të kuptoj, edhe të falenderoj shumë që ishe me na. Falenderit. Të falenderit shumë, zoti Domi.